Kandidati për deputet i Partisë Socialiste Edmond Leka ka zhvilluar një takim elektoral me banorët e rajonit numër 2, ku ka diskutuar për programin politik të socialistëve për 4 vitet e ardhshme dhe projektet e investimeve. Po nisim me investimet madhore në qytet, ato përfundojnë dhe Bashkia e Vlorës ka projekte shumë të mira për të futur në gjitha lagjet për të përfunduar rjetin sekondar dhe tercial dhe të furnizimin me ujë 24 orë, po edhe për ujërat e zeza. Mëteja ishtë ndale dhe tek çështja legalizimeve, ndërsa ka këmgull se vetëm në muajt e fundit janë bërë disa herë më shumë të tila se sa gjatë qeverisjes Partisë Demokratike. Zyra legalizimeve, sidomos në 2 vitet e fundit, ka bërë shumë punë në Vlorë. Vetëm në 8 vitet e qeverisjes PD-s, në Vlorë janë bërë 1300 legalizime. Vetëm në këto 6 muaj, janë bërë rreth 4000 legalizime në Vlorë.